Në disa aeroporte italiane, vajguri u racionua për fluturime qeveritare dhe të shpejtimit. Furnizuesi i vajgurit Air BP Italia u detyrua të kufizonte përkohësisht furnizimet me karburant në aeroportet e tilla si Milano Linate, Venezia, Treviso dhe Bologna. Autoriteti italian i aviacionit civil shpjegoi se mungesa ishte për shkak të kërkesës në rritje gjatë festave të Pashkëve. Të shtunën u lëshua një buletin avancioni për aeroportin e Brindizit, që u dalonte linjave ajrore të furnizoheshin me karburant atje. Vetëm sasitë e kufizuara janë në dispozicion. Thuhet në dokument dhe këto janë të rezervuara ekskluzivisht për fluturime qeveritare, shpejtimi dhe mjekësore. Kufizimet e karburantit vlen edhe për aeroportet e tilla si Reggio, Calabria dhe Pescara.